për ta diskutuar këtë problematikë, e mëftuar kolegun ton, Aleksandr Qipa, kryetari Unionit të Gazetarve. Sandri, përshëndetje. Më më gjesi. Më më gjesi, zëti Qipa, a ndjetë në një lojë reziku të leht nga levizit e fundit të mazhrancës dhe sigurisht asaj që pëndodhë në salën e parlamentit? Nuk është tjesht një rezik i leht, është në mënyrë të drejt për drejt një akti cili duhet të ndalet. Dhe aqë më tepër, në, sertin tuaj nuk u përfshi fakti që tashmë ka përfunduar mandati zyrtar i drejtorit të përgjithshëm të Radio Televizionit Publik Shqiptar uh -huh. dhe këshilli këshilli aktual drejtues do të zgjedhë ose do të hapi procedurën për zgjedhjen e drejtorit të ri. Në këtë këndvështrim mendoj që ë um, mos procedimi më të për plotësimin e vakancave në këshillin drejtues të Radio Televizionit Publik po kështu edhe të bordi të amës dhe dritorit të përgjithshëm, do duhej në mënyrë të domës të mbetej në pritje të mandatit të ri të legislativit shqiptar të kuvendit të ri në shtator. Kjo duhet bërë dhe kjo është një reagim i parë që jepet edhe në emër të organizatës son, Unioni i Gazetarve Shqiptarë, që të ndërpritet procedura aktuale për zgjedin e drejtorit të rritë për gjithë të, të radio-televizionit publik shqiptarë, e kjo procedur të, vij... të vijoj në momenti kur fillon parlamenti i ri i vendit. Sigurisht nuk bëhet fjalë vetëm për zjedhjen e drejtorit të përgjithshëm e të televizion shqiptar, por kemi edhe bordet, ndër të cilat edhe AI i amës, që nuk shquhet, nuk është shquar për një institucion të pa anshëm. Nuk i, sa rezikojnë të drejta dhe lirit tona nëse këto vënde dhe kante do të mbusheshin, do të ishin një njërshë, le të themi? Po kjo përbër një rezik më spari për atë që quhet e ekuilibri i trajtimit të barabartë të gjithë operatorëve në skenën mediatike të vendit. Së dyti, kjo nuk krijon një konsensus dhe lojalitet me në skenën mediatike, e cila ndahet gjithmonë në mënyrë natyrale në prirje të ndryshme dhe qendrime të ndryshme politike, favorizon operatorë të cilët mund të kenë më shumë një qasje afruese me shumicën e qeverisëse dhe mund të diskriminojë në mënyrë të tërthort apo të drejtë për drejtë operatorët që janë më pranë opozitarizmit. Nga nga tjetër, mendoj që në kushtet e tanishme, kur kemi një parlament monokrom, shdo zgjedi është e parajgjikuar me të drejtë, dhe ashtë më tepër që janë shkelj disa nga kriteret që nuk duhet të të cënoshin. Të si që ishin kriteret personave që nuk kanë pasur, sidomos në vitet e fundit të tyre, një karierë të prafërt me palet politike, me instituciones politikë bërse apo partijake, dhe të mund mos kënë pasur funksione politike, në rasin konkret përfshi edhe atë të këshiltarit politik pranë ministrave apo pranë autoriteteve të ndryshme politike. E këtojme gjithë duke të zoti qipa që shojmë një gudzim të jash zakonshëm të mazhërancës për të atentuar në përmet artificave kret banale këtë kapje që sigurisht do të kundushtohet nga aktorët të lokal të medjes dhe politikës, por edhe nga faktorët ndërkomtarë, cilët e kanë lirin e medias, letemi aspektet të të shenjt të mbarvajtis dhe të funksionimit të një demokracie. Qoftë edhe në mënyrë nominale? është të vërtetë. Mësë pari do duhet të respektoj sugjerimi që është dhe nga Komisioni Venecias për këto qështje. Dhe aqë më tepër që ne dim të gjithë që aspektet e lirisë medias dhe në mënyrë të veçan të lirisë gazetarve në Shqipëri janë pjesë thelbestore e detyrimeve që ka Shqipëria zyrtare për plotësimin e kushteve të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Në të gjitha raportet periodike vjetore kjo përmendet si një nga çështjet më kruciale të raportit dhe si një detyrim i paplotësuar në të ashtuquajtura detyrat e shtëpisë për Shqipërinë. Po, ndërko që duket se është bërë fakti kryer dje në 24 maj, Komisioni Dukimit dhe Mjetetve të Informimit e Shpalli vakancat. Ju qëfar do të bëni uh, për të ndaluar një, një për të ndaluar një proces të tjilë, da keni do të kërkoni mështetjen e ndërkomtarve, do të keni një strategi, apo do të, do të lihet të ndodhë edhe kjo, si kur se ka ndodhë dhe shumë gjërat e tjera dhe më tani. Do në gjajnë me zgjedet lokale? <laughs> Natyrisht, detyra tona janë të reagojmë në mënyrë publike dhe në mënyrë institucionale. Mm -hmm. Këto ditë është njoftuar mbajtja e, e radhë, e mbledhjes së radhës së Këshillit të Medias që kryeson dhe organizon OSBE-a në Shqipëri. Ju e dini fort mirë që OSBE-a gjithashtu ka pasur një projekt të posaçëm për ndjekjen e funksionimit dhe përmirësimit të cilësisë së medias publike në vend. Dhe ky do të jetë reagimi i parë. Së dyti, Ne do t'i drejtojmë i kuvendit të Shqipëris për ta ndalur procedurën dhe për t'ja lënë këtë si detyr parlamentit të arshëm, i cili ka edhe më te për legitimitet për arsujet të përfshirjes së pluralizmit partijak brënda ti dhe të përfajsimit të opozitës naturalin në kuvendin e arshëm. Dhe së treti, mendoj që shumë e rëndësishme, Ne pritet që këto ditë kemi një solidaritet dhe nga organizatat të ndryshme të gazetarve për këtë qështje. Mm -hmm. E sa herë këj solidaritet manifestohet, ju e dini shumir që ajo futet në aulat e reagimit institucional dhe përjedoj ne shpresojmë që palan në qeverisje shumica aktuale e cila e determinon jo vetëm komisionet për parlamentin vendimarës në për këtë qështje, do të këtë dëgjushmërin për tjallën këtë detyr në këtë detyrë në për parlamentit që do të konstituat në shtatarë. Një përre të fundit të zëti Qipa, pa më më shumë ko. Si dy apë shkruanit të dikujt një qytetare e ndoshta edhe të pa interesuar rezikun konkret dhe praktik nga kjo kapje dhe nga sielet të tila të një anshme prej regjimi të institucionove kontroluse të medjas dhe qeverisë. Dukë përdojrë sëshkuar, së kështë shëmbuj të së shkuar, së qofte dhe më njërën se si deformohë dhe perceptohet realitetin në vëndin tonë përshka këtë kapjes dhe mazhërancës së këtyre medjave që janë në unison me, me qeverina, po me cilën do qeveri dhe regjim. Thjesht si ashtu si kunder është realitetin. Ne vërtet jemi shumë të shqetsuar nga mënyra se si po përshpejtohet në kohë për të plësuar këto vakansa dhe naturisht për të kryuar edhe një determinim të shumicës qeverisë të parti socialiste në bimediat publike dhe në mënyrët veçan bientet regulatore publike. Qështja e amës merë një rëndësi më të, më, të, më të madhe, sidomos për këte edicion të plëcimit vakansave, se si që dini ka një këmgullje nga shumicë aktuale në qeverisje për të bërë fakt të kryer kalimin e të ashtu së paketa antishpifje. Në djenin time, Aktualisht një pjesë e mire e komisionit vazhdon të meret me përgatitjen e draftit për fundimtar. Dhe nëse, në ashtu si ku edhe nga autoritetet më të larta politike të shumicës socialiste, nëse kjo këmgullje do të qotë deri në fund blënda mandatit të kti parlamenti, kjo është alarmante. Por unë duhet besoj që reagimet e këtu, po e them nga informacioni mm -hmm. që kam, reagimet që vinë nga Parlamenti Europian, nga organizmat ndërkomtare, dhe sidomos nga syqeltësia që kam pjesa me madhe e organizatave prestigjose në botë që mbrojnë lirin e shprez dhe lirin e gazetarve, të përfshi organizatat më të njora të Europës dhe instrumentat të tjera ku përfshien edhe Komitetet e Rësinkit, Ky reagim vjen duke u rritur, kreshendo, nuk është se kam betur aty në që se mba një mënd para një viti kur beshim protesta. Êshtë një interesim, po thuaj se i përditshëm, për ta ndalur këtë qasje dhe për të marrë në konsiderat të gjitha aktet recensionale që janë bërë mbi draftet nga organizatat dhe ekspertët pranë organizatave të gazetar. Shumë e vërtet, zoti qipa është i moment shumë delikat të pak në kafe shqeto, për shfarë dolo njëjarje e keni, uh, keni dërën të hapur. Jo, falem dhe të